Kolonjarët dhe jo vetëm kanë përkujtuar ditën e sot me 81 vjetorin e masakrës së Borovës, një nga masakrat më mizore në botë, përsa i përket popullsisë civile. Forcat gjermane vranë dhe dogjën të gjallë në këtë fshat, 107 banor më 6 korrik të vitit 1923, viktima me e vogël ishte 4 muajsh dhe me i vjetri 84 vjeç. Jorgja Simo Leka është e vetmja dëshmitare e gjallë asaj dite tragjike, e cila tregon të merrin çka parë me sytë e saj me banorët e Borovës, ashtu siç tregon vrasjen e prindërve dhe njerëzve të familjes. Isha më shumë se 7 vjeç. Në atë kohë kur gjermanët erdhën, ne ishim gjithë në shtëpi, babi ishte bashkë me disa shokë, të cilët po bisedonin, ishim mbledhur që të çojmë të pyesim partizanët, po çonin një letër që të heqim njerëzit apo jo. Mirë po, fjala ishte që ata do të shkonin në Greqi. Ne kishim punë me grekët dhe me italianët dhe nuk kishim punë me shqiptarët, domethënë nuk kishim ndërmend që të bënim masakër në Shqipëri. Mirë po, dikush që lovi gjerogalin në Gjerman, unë duhet të tregoj të vërtetën, kam gjetur një dokument. Ku thujet që masakra është bërë me 3 qerek, kurse goditja është bërë me 14. Do me thënë nuk janë shkaktar partizanët, po janë shkaktar balistët. Kryetari Bashkisë Kolonjë Rion Isaj tha se ngjarja e Borovës nuk ishte një shesh dy lyftimi, por një vepër mizore pa merituar ndaj një popullsie civile. Ngjarja e Borovës nuk është një vend luftimi ku forca që luftuan së bashku patën viktima të ndërsjellta brenda kodeve të luftës. Një mëngjes, njerëzit në punën e tyre u gdhin të sulmuar, të masakruar, me të vetin faj që bënin është që merrnin frymë në tokën e tyre. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit nuk kanë qenë të pranishëm përfaqësues të ambasadave austriake dhe gjermane.